Unë s'pres që dikush nga qoft nga ata cilët bartën sot poste publike që kanë lidhje eventualisht me dikastjerin cilën e përflasim, ose ata që kanë qenë që dalin televizion. Në turpi se kanë bytë kërkon, marja se mytë kërkon, po unë zdi që dalin që ka kanë me thonë ata nëse dalin televizion. Në fakt kemi vendosë në disa, tash më shëndru në fenomen kjo, nuk është një rast i izolum. Ne i humbëm një 5 milion me pasaporta, tash 30 milion me Z-Mobile-in, për në kërcënohen 360 milion me Aksosin, e që dhije që ka mundohet me Brezovicin, e që dhije nësa në paracitën edhe ndo një rast tjetër, dhe qka nësë ishte te jetë i varfën, merëm me pasojat të një forme të qeverisjes me elemente të pastër të kriminale. Pse e them këtë, sepse mënyra se si ju përzgjedh Z-Mobile tjetë njën nga operatorët virtual në Kosovë, mënyra se si ju fut në tregë, kujtohen ato reklamat e famshme me stupca që i bënin konkurencë edhe telefonisë Vala, e cila ishte publike, them kështu edhe telefonisë tjetër IPKO, ndërko deri vënën nuk i dija që farësht në fakt Z-Mobile dilin disa reklama kështu, deri sa dikur e kuptuam që nga një operator virtual, dhe ta shfarë, dhe me thonë, dikush, si duket me qëllim, nuk e ka zbatu kontratën, sepse këtu tash dalin, këtu definitivisht ka elemente për hetim, për ndjekje penale, sepse nuk përduket e rastësishme si veprimtari.